Tash tira dit veç numra janë, s'a problem. Kush s'e don mo kërkan. Pavarësia veç numra, Pavarësia veç numra, këtë të numër njerëz që kanë hek të luftu të veç numër për të pavarësia, More, kopil shqine! A, kujdes gojën, se për qitë fjalë u dalë edhe ai, Jazi, edhe Gjiboni u dul. Po të ka llush. A, shpia o marën zarfat, kë pronari zarfat zi, kë gjest. Ti kalli krejt. Për dashni keshtu folë, o, ajma. Çfarë dashnije o trullan ti që pi përzin datat e pavarësisë me dashnisë me këto sene u qa u shku të zjalume mu dashuru qa Se po vrena, po më duket që ka xhelozojshëm. A shiqare po xhelozon, ko ke ra keq biro, ko ke dashuru e tu pas ka rras. Espresso hiç s'munesh me pi mo, ke blloku. Hiç s'munesh. Ti s'munesh me pi espresso. Hiç s'munesh. Mos më thuj s'mun. Nuk mun, nuk mun. O, s'po mun, jo s'mun. Qet ma njo. Nuk mun. Qet ma njo. Nuk mun. Qet ma njo. Njo. Dy s'mun që njo, dhe në i pi njo, dy s'mun është. Qet me dy. Veç ti njerëz, a jeni këtu alo? A jeni të gatshëm me pa tmerr me sy? Ishalla mos po des. Mhm. Dytën s'munësh. Okej, le, le gjanki s'ka lidhje, nuk munësh dytën. O, t'ja marrë emocionin loçkës. Hmm? Mm, S'mune, a mujti, bravo, Gjanki, po të thujnë këta ketë bravo, Gjanki. Njerëz, Gjanki? Ju thash, ju thash.